Tak unë doja të ndalje pak, ke një status që ti ke bërë, se ti e di që ne gazetarisë aty e kemi lajmin, ke statusin, ku ti kishe një lloj pak kënaqësie përsa i përket disa dallave, nuk është fjalë keqe, po ta themin thojza, që bëjnë për golashënusin tek gocat këtë vit. Është kënaqësi e vogël ajo, është e madhe. Është pak kënaqësi e madhe, jo e vogël. E madhe. Pjesë voglore. Në fakt, është e vërtetë statusi që kam bërë dhe mbështes plotësisht. Duhem pas parasysh që ka 4-5 vite që KSK Gvima përpiqet që në me çdo lloj instrumenti të ndikojnë në neshje, në arbitra, në delegat, që ne mos të fitojmë dhe vllaznia mos të ecë përpara. Mund të them në shumë neshje që ky person me garanci këtë pjesë ta garantoj, që ekipi i tij ka shkaktuar shumë incidente me Kino Studio në Kamës. Është gjuajtur arbitri, është gjuajtur security, po ashtu. Ja, si për futbollin e thjerit të gocave. Për futbollin e polonin e femrave. Për futbollin e femrave, po, për polonin e femrave. Qartë, qartë. Është gjuajtur arbitri, është gjuar security në Kamës. Po ashtu edhe në Shkodër kanë bërë problem në fushën zërë gjitha vajzave, gjitha vajzat, po ashtu edhe me ekipin e Jubanit në Fier, janë gjuajtur vajzat me njëra tjetrën dhe me arbitrin, edhe besoj se ne po të kishim bërë vetëm 1% të kësaj gjë, ne do ishim dënuar. Edhe kjo është arsyeja që kam mjaftueshëm informacion që vajzës që ka marrë golashënuesin nuk duhet të marrë fare më atë pjesë, sepse nuk më intereson pjesa që bëhet jashtë fushës së futbollit, por më vjen keq sepse unë kam dhënë gjithçka për futbollin shqiptar, për vllaznin dhe për ekipin kombëtar. Edhe ajo që më vret është pjesa që luhet jashtë fushës bjerd. Edhe do thoya që kam mjaftueshëm informacion që vajzës janë shtuar në çdo ndeshje, janë shtuar gola. Edhe për ata që s'kan informacion me bëhet fjalë për një vajzë të Apolonis Fierit, kush është kjo? Le ta themi emrin se s'ka ne gjë. Valentina Troka, po. E cila sa gola ka bërë Real? Ajo ka bërë 66 gola. Dhe 65. Po në fakt to golat të kësaj. Edhe realisht në ndeshjen e fundit, ndeshja fundit e kampionatit ka qenë ditën e hënë për neve, edhe Fieri ka pas ndeshjen e fundit të dielën, edhe është bërë presion që ndeshja të bëhet në të njëjtin orar KSK Gvima, që ndeshja të bëhet në të njëjtin orar me ekipin e vllaznit që të menaxhojnë golat. Edhe kështu ndodhi dhe ajo doli një gol më përpara dhe jam shumë kam informacion po ashtu që dhe vetëm në shet fundit janë shtuar vajzës tre gola. Tani ti je një zë shumë autoritar dhe ne vetëm që të dua po jo, besoj. Do ishte mirë të kishim fakt edhe Koço Kokvimë për ta bërë këtë debat. Unë fakt jam çoj më zot larg dhunës dhe larg duarve në futbollin shqiptar. Do thoja këtë që i vetmi person që i rrin afër futbollit femrave është Armando Duka. Tani shtëpia e futbollit është e madhe, edhe do ketë njerëz që do marrin telefonata, do ketë njerëz që do ndërhyjnë, por një person si ai të ketë një ndikim kaq të madh në futbollin shqiptar mua më duket absurde. Do thoya edhe këtë që jo vetëm futbollin e femrave, por si duket ai përfiton nga pjesa që futbolli i femrave ka më tepër më pak vëmendje mediatike. Po, ka më pak vëmendje. Edhe ai duke qenë se këtë nuk arrin të djemt, por kam informacione mjaftueshëm që edhe të djemt ai ndikon te mosha 13 apo 15 ndikon që ekipet në rezultate, do ndikojnë rezultate që ata të marrin dhe të ecin përpara. Unë mendoj se sporti, kjo është arsyeja që unë kam thënë sa tjetër KSK Gvima futbolli shqiptar nuk do të ecë përpara. Efekt çfarë kjo status?